Amandora, perëndis, lëshoje një sy historis. Hiqi pak gjys lyk prej bollit, mendo pak për fat shqiptarit. Një mi herë tu kena lut, nuk përrin kush po na fut. Dorën zemër kur se vune, si undom në pes flamure. Hap teftirët e Vatikanit, se jem dvjetrit e Balkanit, jem fillesat e gjdo kohet, nuk e di, apo të kujtohet, kem derë gjak për ndertë e Pragut, jem Akilat e Pelazgut, jem Dardan, jem gjak Ilirit, jem Dodonat e Pirit, jem të partë e Pelazgis, Aleksandra të Macedonis, jem Pirot të Pirjotit, tu i luftu për hiset zotit, me Teuten Iliriane, me Kunorën e saj Albane, na lan orën gjam të motit, shpatën e Gjergj Kastriotit, gjeto mujos e Judbinës, pres bajlozash në fush të Rudinës, oso kuka në kult barotit, e mit sokola në gryk të topit. Pse snafshive, faqës dheut, qysh në kohën e Skënderbeut, po na qitën e Humner, tu ndru fen ka 2-3 her. Me gjakt huj na zhytën të rollin, probatin tu i zon stamollin, ku mërsh kjan të ze Athinën, një mi her na hoqen spinën. M'falo zot, që po të gjykojmë, të mirat tua si harrojmë, na dhe emrin e moralin, na ke dhanë fushën e malin, na dhe arin e bregdetin, por kur vjen puna me bashtetin, i bajmë naftën të tonë venit, e i shkojmë Europës si kafshat qenit. Aman zot, në kjo shken kur, venedoren në flamur, na prit kurven politik, po na nzin jetën për dit, po na fik, po na korit, ton po i bën shqiptarët me ik. Aman zot, o perëndi, mendo pak për këtë Shqipni, kur mës dalt fjalat që folet, se ti pak na ke lëshu doret. Ktheje kryt pak prej shqiptarve, me na rujt lavdinet parve, se kur prijet se humbim shpresën, kem shejt noren, non Terezën.